zoti kurti. Thatë që do të kërkoni raportin nga ngjarja në aeroport rastin me presidentin Osmani. A e morët raportin, a e fituat dhe nëse po, çka përmban raportin dhe pas kësaj kam edhe një pyetje. Pa dyshim që ka qenë përjetim dhe përvoj e rënd e presidentes Republikës Kosovës, shkelqësisë së saj Vjosa Osmani Sadriu, me dy gusht në aeroportin e Shkupit, aq më tepër që ka qenë me familje dhe me dy vajzat të vogla, autoritetet e Maqedonisë së Veriut, kredet shtetëror këtu, kanë shprehur keqardhjen e tyre, dhe do të ketë një raport zyrtar që do të zbardh këtë çështje në tërsi dhe në holësi, edhe që të kuptojmë se çfarë saksisht ka ndodhur, por edhe që të mos na përsëriten kur më situatat e tilla. Për këtë rast, Kosova doli me vlerësimin se është provokim ndaj Kosovës. A jeni akoma në këtë vlerësim? Ju faleminderit. Nuk e di që kemi pasur si institucionet Republikës qëndrim të tillë. Mund ta këtë thënë ndo kush prej qytetarve, por jo institucionet Republikës. Ministria e Punëve të Jashtme dhe Diasporës ka dhënë deklaratën e saj që paraqet qëndrimin e Qeverisë Republikës Kosovës, gjithashtu e kemi parë edhe qëndrimin me deklaratë publike dhe zyrtare të Ministrisë së Punëve të Jashtme këtu të Maqedonisë së Veriut. Besoj që duhet ta synojmë të vërtetën dhe kursesi tensionimin. Pra, le të zbardhët rasti, janë organet përkatëse që e bëjnë këtë gjë. Kryeministri Mickovski dhe unë nuk mund të bëjmë tash edhe zyrtarin doganor, edhe policin hetues, edhe inspektoriatin e policis, edhe atë që mbikëqyrë sigurimin e aeroportit e kështë më radhë, si që u thadhe në takimin që ishim, po bëhemi nga dalë për sigurt, ekspert të shumë detajeve teknike, por unë besoj që sa i përket thelbit të gjës, tashmë jemi përgjigjur dhe masat po ndërmerren.